Pa i vjetër. Më lër more të kaloj, le të kaloj. Le të kaloj. Le të kaloj, le të kaloj. Kanë marrë urdhër. Kam marrë urdhër. Çaj, ke të me iku, na i vjetër. Po të kaloj. Ti çaj ke? Ti po ti çaj ke? Çaj je? Ti të më shku, ai vjetër. Ti veç që ti thosh aty largoj thua ti. Shumë mirë që çuan, zoti të ruaj. Le të kaloj. Ja, ai vjetër, çfarë të bëj? Ke frikë se po vret një prej atyne? Jo, kam frikë mos e rrafin xhaxhin. Kush nuk e rraf asnjë xhaxhi? Kam frikë. Çfarë thoni? Ai vjetër mor, ti ke marrë matan se nuk ka, nuk jemi në kohën e diktaturës. Po nuk jem, nuk jem. Kalon o zotëri, ka le të kaloj mor. Le të kaloj mor, po gjysh. Po vjen ajo bajta. Kaloj ajo gruaja. Le ose të vi unë burg për ta, le të vi unë. Qa ke ti? Jo, ja kaloj ajo bajta. Ku e tori unë? Ne, nuk të tori. Ala jo, të le zgjaqi këte. Ku do kaloj? Po kush je ti që të më lësh mua? E, ti, je shefi ti. Le të kaloj Po gjaqi. fare, si jeni musliman, Kaloni ju aty, thoj ti. ku do të shkoj? Po kam Zonjë është tu dalja, është tu Po dalja. e kam të qanin tu, nuk e diskutoj fare. Ti të shi. Është e lidhur ajo mund të kaloni atje. Zoti mi, i ti dara. Ajo preku mu. Kalo ti që mos preket njëri me Po ti shefi, e më sa me tension burri uli, e të kalojmë. Le, le të kalojmë, bravo. Ik, ik kalojmë. Qa kemi dhonë ne pa dituri? Qa kemi dhonë na fuqi plot ato me në katru, po dhe vin, dhe vin prap zgjedhjet. Gjle që se keni gjatë, jo. Po bje fjala se se keni gjatë, se ne nuk nalemi. Deri kur tu hapet sytë, flen me andra të natën ato ministra, ato gjithë që janë ato parlament. Tu vi zonin vetë, jep dorëheqje se do të mbysi. Thuti, janë kriminela populli e keni bërë këtu këta të rrethik. Të pa ndërgjegj. Ja keni mbjell të keqen brezave e brezave. Nuk e kam fjalën për një pjesë, do po. Se e, fillon ato që e bën, ato që vjen ai, si u shtin ju si e pror, aja paterica krimineli. Paterica e deputetëve kriminel. Që o ven ju për ballë meje. Po dhe vini moment që dhe verifikohen gjithë gjonat. Kam zgjedhur të bëj protestë qytetare shumë të qetë. Dhe kam zgjedhur ta bëj në këtë mënyrë që të më shikojë gjithë bota. Sot unë jam në sytë e gjithë botës, jo në sytë e qeverisë, jam në sytë e gjithë botës. Unë jam ai njeriu i padukshëm, ai njeriu i vogël që e sfidoi Edi Ramën me heshtje, jo me gënjeshtra. Dhe nuk bëj qëndresë qytetare. Mos e prek, se sa do Policia krimi! Policia krimi! Lere, është gazetar, është gazetar. Lere, mos, Kush tha ti? Ç'a thash? E pe ç'a bën ai? mos. Mbaj, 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 mbaj bençin, mbaj Tash i bençin. hap rrugën. Tash i hap rrugën. Mos, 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 të lutem, të lutem, mos. Jam unë gazetar. Mos, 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 të lutem. Mos. Po e pe si kapi. Po mbaj bençin ose e, mbaj bençin, mbaj bençin. Ç'a bençin ja kanë hapur të hapur. Po mbaj bençin, të lutem, mbaj bençin, mbaj bençin. Rama i pabes, ju me gaz, ne me vez.